Virusi prasë. Se s'është mësu. Po, po. Edhe është mësu që njerëzit debatojnë kur do ajo, ka menduar në kokën e vetë që situatën. E, ore, e bëri kështu se u kthy direkt. Unë me këtë qetësinë time me kaq zë. Që të më pyeste edhe 2-3 herë. Qa po thu, qa po thu, kupton? Edhe ngeli. Edhe gjithë çunat fillon të qesh, të ngacu. Të gjithëve vjen haku i moment. Ka fillu dhe me Nesti nusën dhe Nesti ka fillu ja kthen. Po, Nesti për ngacmonte. Kur ndodhi ky debat vjen. Po Nesti tha në sy tim, i tha, ke drejti, tha, duhet me dëgju më shpesh. Po pra, ke drejt, po mos u bëj viktim vetë, mos ma hiq trunin. Se e kam shumë problem. Nuk i kthej më përgjigje. Faleminderit. E shikon që nuk zihesh dot me mua, që the do zihemi bashkë. Jo, po jam duke folë në lej. Jo. Jo, pra. S'ka sepse po u bë gabimi, është më vështirë ta kthesh mbrapsht. Më mirë hajde zihu me mua. Se sa të zihesh kot. Po, kur është një gjë e bukur, unë nuk mundem të të ndërhyj, se s'e kam atë kompetencë unë me ndërhy ke biseda jote, ose ke gricjet e tua me të tjerët. S'e kam unë atë lloj gjëje. Do shumë punë ajo që të arrihet. Sepse i bësh budallik pastaj. Po, kur flet budalliqe, jo se ti po nxirre budalliqe nga goja, më kupton? Po ishte tema shumë budallaq për të diskutuar. Më mirë mos fol fare më. Po, kur do të krijosh ti vetë situatën se do të godasësh dikë, atë po. Aty po, aty jam me ty. Po mendoj këtë Po jo, ë? Po mendoj këtë godas. I kemi pak të ndryshme. Ato që do godasim, po. Rruga është e gjatë. Pero po ti ke të bëra buzët? As tash i po mbaja kështu nga që po mendohesha. Esaret, okay.